Mëngjesi së Entës do të vjen me një edicion special për të festuar së bashku festën e flamurit 28 nëntorin. Edicionin e filloj me storin e Driasës, për mes kësaj storje prezentojmë veshje tradicionale. Nuk do të mungojnë edhe mysafirët në studio, ku do të flasim për historinë e shtetit shqiptar ndër vite. Ndërsa Ardonita vjen me lidhje direkte nga tereni për të sjellë atmosferën për festën. Shihemi nesër në 7.